Përshëndetje të nderuar teleshikues të emisionit Ka për ëndrën. Ja ku po takohemi edhe këtë hënë. E dim që sporti ka një vend të veçantë në emisionin Ka për ëndrën, kurse sot të ftuar kemi klubin e Notit Kastrioti, trajnerin Adhe Haxhi Musa, si dhe garuesen e tyre Alea Velio. Është nderë dhe knaci që kemë pjesë emisionit. Faleminderit shumë për ftesën, knacia është e jona. Knaci edhe për mua, Alea. Knaci edhe për mua. Le të ndalemi pak tek sporti. Tek sporti i Notit, që është, mund të themi, një sport i veçantë. Edhe klubi Kastrioti e di mirë, mund të themi, edhe ka evoluar mjaftueshëm shumë. Kështu që a mund të na tregoni disa detaje që nga themelimi i klubit, si shkon procedura e punës, e shumë e shumë informata për mua dhe publikun. Po, atëherë për gjithë publikun të cilët vetëse besoj deri më tash janë të informuar se çfarë punë bën klubi i Notit Kastrioti përmes rrjeteve sociale. Klubi i Notit Kastrioti është themeluar në vitin 2000, ka operu deri në vitin 2006, ku më pastaj për shkak të vështërsive financiare është detyruar që ta ndërprej aktivitetin, e më pastaj ka rifilluar në vitin 2013, ku prej asaj kohe edhe unë kam qenë antar aktiv i klubit si notues. Në fillim e më pastaj edhe si garus, duke marrë pjesë në përgara vendore, në përgara ndërkombëtare, e deri në vitin 2018, ku në vitin 2018 më pastaj për shkak që arrita moshën madhore ta quaj ashtu, erdhi koha që të vendos për studimet. Kam vazhdu studimet në Fakultetin e Inxhinierisë së Ndërtimit në Universitetin e Prishtinës, por për shkak pasionit madh edhe traditës familjare për sportin, nuk kam mund shpirtresht ta lëanash Notin. Kam vazhdu edhe me Notin njëkohësisht në dy via paralele, ta quaj ashtu. Jam trajnu nga Federata Evropiane e Notit për trajner Notin e tri nivellet, nga Komiteti Internacional Olimpik për menaxhim sportit, për abuzimet në sport, për një bazat e mjekësisë sportive. E për gjitha këto, më kam ba që me evolu me një pik tjetër e deri më sot me jarrit klubi i Notit bashkë me trajnerët e tjerë dhe me kryesin e klubit sukseset e panumërta që po vinë vetë pas viti. E vërtet, edhe mund të themi, ju si trajner tashmë e dini procesin e punës, kështu që Noti nuk është një sport aq i lehtë, mund të themi edhe kushtet duhet jenë po aty për të mund të themi për ta bërë gjithë procesin realitet. Kështu që sa është e vështirë të merresh me sportin e Notit saktësisht? Për neve si trajner nuk është e vështirë. E vështirë ka qenë ndoshta fillimet për gjithë se cilin, për çdo punë fillimet janë vështira, por ndoshta mund ta quaj pak më të vështirë për ata të cilët janë të interesuar me u marrë me natë. Duke u nisë prej faktit që Noti zhvillohet në ambient ujor, frimarjet janë kufizuara, lëvizje gjithashtu, kontakti me tokën vetë se është i shmangur totalisht, atëherë normale që është pak më e vështirë edhe lyp si fillim ambienti me ujin. Por me kalimin e kohës, gjë që ndryshimet nuk i vrem fare nëse vazhdojnë e i krahason në periudat shkurta. Por kur e merë fillimin edhe fundin edhe i ban krahasimin se ku ke qenë para se me fillu Notin edhe ku je tash, e vrenë që ka pas një përmirësim jashtëzakonisht madhë. Vështërsit janë pak më të mëdhaja, pak më shumë se çdo sport tjetër, por përfitimet janë shumë më të mëdhaja se sportet e tjera. Duke fillu nga përfitimet shëndetësore, e deri tek përmirësimi emocional i individit. E vërtet. Edhe besoj këtë revolucionin në pikën e fillimit edhe mund themi procesin e vazhdimit e shihni edhe tek nxënësit tuaj ose pjesëtarët e klubit, kështu që si është puna me ta edhe si vinë si fillim, do shta me këmë në tokë fare pa lëshuar vetën në ujë, por si bëhet ky zhvillimi i procesit? Po e kthej pak edhe në aspektin shakoje, për në ka raste kur në fillim, do shta kur të vinë, vetëm i shoh dhe tham, ky person s'ka me arrit me dal kur. Se është, do me thonë, si përshtypje e parë, për shkak se fazat e para, paraqiten ato njohuri, mund t'i quaj as bazike, do me thonë, as nuk ka njohuri për ujin, e jo më diçka më shumë.
Po, kur e shëmë pastaj se si arrin që ai person, ai që ka fillu me omar me nët, të bëhet garus, edhe ta reprezentoj klubin në gara ndërkomtare gjithashtu, të ban me u motivu edhe ma shumë edhe me punu edhe ma fort për me arrit rezultate edhe qëllimet që vendosen prej anës e trajnerit edhe sportistit gjithashtu. Ja vlen të cike që a keni pasur rast kur fillimi i individëve ka qenë shumë i vështirë, por më pas ka kaluar në garues? Po, kemi pas lojet shumë të atë rasteve, duke fillu prej fëmijëve që kanë pas nevojat veçanta, duke fillu me probleme shëndetësore në shpinë, deformimet kurrizore, deformimet në pjesën e gjoksit, gjithashtu persona fëmijë t'i quaj, se zakonisht fëmijët janë fëmijë me autizëm, me sindrom Down, por që ja kanë arritë ja dalin me shumë sukses. Bile rastet veçanta janë edhe garat që zhvillohen vetëm për persona me sindrom Down. Para çdo gare, sidomos në gara ndërkombëtare, gjithmonë bateria e parë e garës i kushtohet kësaj kategorie, edhe aplauzimi prej anës publikut është jashtëzakonisht i madh kur ata arrin ta përfundojnë garën. Kjo është një motiv shtesë edhe për neve si trajner, sepse na bën themi na e rrit shpirtin, ashtu ta quaj, për me i vazhdu sukseset, që do të thotë se është jashtëzakonisht fitim për ulse. Dalim tek pjesa e stinëve, nga që gjatë verës, normalisht që noti është më i favorshëm sa i përket procesit, por gjatë stinës së dimrit si bëhen trajnimet? Po, klubi Notit Kastrioti gjatë sezonës verore e aktivizon edhe shkollën verore të Notit. Shkolla verore e Notit për gjatë 3 muajve sa janë të hapura, pishinat e hapura në komunën e Ferizajt, operan diku rreth 200 e më shumë antar. Ndërsa gjatë sezonës dimrore, për shkak të kushteve të kufizuara, për shkak se nuk kemi pishin të mbyllën me dimensione standarde për zhvillimin e sportit Notit në Ferizaj, atëherë detyrohemi që të udhtojmë çdo ditë nga komuna jonë deri në Prishtinë për t'i realizu këto stërvitje. Me rëndësi e realizohen, po, kjo është me rëndësi. Realizohen, por me vështërsi shumë të mdhaja. Por vullneti na bën që me vazhdu gjithmonë me jarri qëllimet. E përmende që keni një traditë të gjatë familjare, lidhje me sportin, kështu që a mund të na tregosh, ndoshta kjo mënyra se si jeni rritur brenda një familje që është merur me sport, i di edhe vlerat e sportit, sa ka ndikuar kjo në gjithë rrugtimin tuaj? Them drejten, jashtëzakonisht shumë. Duke u nis prej babait i cili është sportist, ka qenë, është edhe besoj që do t'jetë deri në frymën e fundit edhe do të bëj vetëm të mira për sportin, kjo më ka motivu edhe ma shumë e vazhdu tutje me u marrë me sport. Do të thotë që shtylla kryesore që më ka motivu me vazhdu me u marrë me këtë disiplin është babai im. E më pastaj, për shkak që si tradit familjare janë marrë edhe motrat me sport, atëherë kam fillu edhe one me pa tjetër me o marrë me sport, që do të thotë se është ndjelë në esencën ti me sporti. Po besoj që është një shtys gogja e madhe nëse dikush një antari familjes është sportist edhe i din vlerat e sportit. Është shumë a e letë me o kyqën sport, kur është dikush që paraprakisht i ka ato njohuri. Dalim pak tek garat edhe mund themi fitoret që keni korur si klub, sa janë të shpeshta po se po, ajo shihet, por sa është mirë kur pjestarët ose antarët e klubit të nëzënës i tuaj korin fitore dhe marrin vendet të para edhe qmime shumë të tjera, ndoshta dhe mjaftë të rëndësishme? Ndjenja është jashtëzakonisht e veçantë. Jo vetëm për garusin, i cili me tërë mundin e vetë ka dhonë maksimumin për me arritë atë rezultat, po edhe për neve si trajner, se është vendi, gara është vendi ku trajnerit i shpërblehet mundi që e ka bërë gjatë gjithë kohës. Natyresht se kjo është një motiv shtesë për neve për me vazhdu tutje. Do të thëtë, garat janë ato që neve na bëjnë me undi krenar, fundja edhe për ato punojmë. Klubi ka marë pjesë në gara
është ndryshme, vendore edhe ndërkombëtare. Për garat vendore mos të flasim, për arsye se i ranguemi goxha mirë në rangun e klubeve të vendit, por rezultate mjaft mira kemi korë edhe në për gara europiane. Garat zakonisht marrin pjesë në garat në Shkop, tash se fundi e patëm gjatë javës e kaluar garen Neptune Cup, e cila është gare regjistruar në kalendarin e Federatës Europiane të Notit, edhe kemi arrit me korë rezultate jashtëzakonisht kënaqshme, me marrë edhe medalje prej asoj gare. Por me veçu është edhe gara evropiane që kemi marrë në pjesë në Zvicër, e cila ka qenë një garë e një rangu krejt tjetër për garuesit. Ndërsa si eksperiencat mija personale si trajner, mund t'i veçaja dhe kampionatin evropian të Notit, i cili është mbajtë në Bukuresht gjatë vitit kalu. Edhe kampionati botëror, sa ka ndikuar ndoshta në zhvillimin tuaj profesional? Sepse të tilla gara besoj që jo vetëm që korrin atë ndjesin, por në një farë forme edhe japin zhvillim profesional edhe tek studentët, por edhe tek ju si trajner. Po, kampionati botëror është ngjarja më e madhe ta quajë këtij sporti. Kosova ka jashtëzakonisht shumë talente që nëse vetë se punohet me to, mund dhe një adal edhe me u ba ndoshta një majlind kelmendi e dytë në sportin e notit. Por një penges jashtëzakonisht e madhe është infrastruktura e notit në Kosovë. Si kur të ishte infrastruktura më e zhvilluar, atëherë po besoj fuqishëm që do të kishte pjesëmarrës në kampionatin botëror me rezultate jashtëzakonisht kënaqshme. Për arsye se në kampionat botëror kanë marrë pjesë edhe garues prej Kosovës, një vajzë dhe një djalë nga klubi Notit Step, por që pse jo me rrit numrin e pjesëmarrësve në këtë kampionat. Gjithashtu pjesë e emisionit kemi edhe Alean, e cila është nxënëse juaja, kështu që a mund të na e prezantoni, pastaj edhe doja lëm prezantimin dorë edhe vetales. Po, Alean, shumica ti quaj ashtu, në fillimet e tyre kanë ardhur vetëm për me u marrë me sport. Me provu ndoshta. Edhe me kalimin e kohës kanë evolu gjanat edhe ja ku jemi sot me Alean, si mund ta quaj garusja më e mirë e klubit. Do të thotë i kemi dikon deri në 6 antar të klubit që janë elit, ndërsa pjesa tjetër janë ende në fazën e zhvillimit edhe të përmirësimit të teknikave edhe të pregaditjes kondicionale. Ndërsa Alea me Shkëmbin, me Ronin, me Edin e me të tjerët janë në rangun e ekipës parë, ta quaj ashtu. Që do të thëtë se na bën me u ba krenar me një vajzë që e kemi, se është e suksesme sin mësime, sin sport. E kjo e bën atë edhe të veçantë. E vërtet. Alea, o mund të na të rëgosh më shumë rreth sportit të notit, se sa të pëlqenë ty, a e mendon do shta dhe si profesion në të ardhmen, apo do të mbetet pasioni yt i preferuar? Sporti i notit është shumë i mirë për ne. Ka shumë benefitet e mira, po ashtu mua më pëlqen shumë, por mendoj edhe si profesion në të ardhmen, edhe mendoj që të marrë pjesë në shumë gora të ndryshme, po ashtu edhe pse ju në kampionate botërore. Edhe besoj që ëndra e çdo individi që merret me sportin është të marrë pjesë në kampionatet botërore. Alea, a mund të na tregosh disa metoda të notit, mua dhe publikut, më shumë informacione rreth notit, se si shkon trajnimet, si e filloni orën, si mund themi i mësoni ato teknika, sa mund të na e përmendësh disa prej tyre? Noti ka 4 disiplina, që është delfini, krulli, bretkuca edhe shpina. Ne notin së pori e fillojmë me nxemje, pas ta e më pregatitjet e trajnerit ku na ushtran. Noti është shumë sport i mirë për fëmijët, pashtë dhe për të rriturit, ku shumë vim për probleme shëndetësore, si për shembull problemet e shpinës, ku noti e shëron dhe bën shumë rregulli. Edhe besoj që kjo është një fitore tjetër që problemet ndoshta shëndetësore të modifikohen nëpërmjet sportit. Përfitimi dy anshëm. Dalim edhe tek
garat që ti ke qenë pjesë, a mund të na tregosh edhe rrëfesh më shumë se çfarë ndjenje e mirë është të garosh në sportin e notit edhe të korrësh fitore patjetër? Ne kemi gora të shumta. Gora me experience më të mirë më ka dhënë gora në Basel në Zvicër. Aty kam korur edhe shumë suksese. Jam radhitur ndoshta shumë mirë në konkurrencë. Dhe është shumë knaqësi kur ne e bëjmë kuon më të mirë, le të themi, në notë. Dhe është shumë një entuziozëm i madh kur korrim fitore të shumta. Edhe besoj që patjetër që është. Përveç teknikave të notit, ne ju kemi parë edhe duke bërë ushtrime jashtë ujit. Besoj që kjo është teknika më e mirë ndoshta për të bërë nxemje apo jo? Po, gjithmonë para çdo sesioni stërvitor preferohet me u bë disa stërvitje nxemje, të quaj dinamike, para futjes në ujë. Që do thotë me fillu me pregadit organizmin, me onzi organizmi, e më pastaj me ufut në ujë, me i bo edhe disa nxemje në ujë, e më pastaj me ufut, si që themi ne, në setin kryesor, do thotë në stërvitje. Ku pas gjithë kësoj, vin ftohjet, edhe më pastaj zgjatjet e muskujve, pasi që notusi del prej ujit. Këto kretë pregaditin përmes një plan programi, i cili është ndarë në cikle, tre mujore, për gjatë një viti, për të arritur rezultate cilat ne i synojnë. Përveç mund themi aktiviteteve që ju mbani brenda klubit, kemi gjithashtu informacione që ushtrimet janë të niveleve të larta, përveç ushtrimeve në ujë, garuesit mund themi përgatiten edhe në formë fizike të jashtme, kështu që sa ndikon që të jenë të fort fizikisht në radhë të parë në ushtrime jashtë ujit, pastaj që ti transmetojnë ato edhe në ujë. Mund ta quaja me një fjalë që noti është i vetmi sport që i vën funksion të gjithë muskujt e trupit. Edhe është i vetmi sport i cili mundet me u shfrytëzu kondicioni i fituar nat në të gjitha sportet e tjera. Dhe kjo nuk vlen anasjelltas. Por përgatitjet kondicionale, të cilat bëhen në teren, sikurse janë vrapimi, ushtrimi me pesha të lehta, e bëjnë që notuesit piqet më shumë si sportist, edhe të arrijë rezultate më të mëdha. Këto mas mire më në të mena i shpjegu për shembull Alea, kur del me vrapu të këparku i Liris, apo qoftë edhe kur ne organizojmë, kur kemi fondet mjaftueshme edhe stërvitje në fitness, për të bërë kombinimin perfekte të dyjave, duke i shtu gjithashtu edhe një regulli të gjumit edhe një regulli të ushqimit. Për arsye se... Gjitha bashkarisht. Po, se nëse nisemi vetëm si një stërvitje, stërvitja zgjat për shembull diku deri në 2 orë dhe ku mbetet pjesa tjetër e ditës. Do të thotë nëse ti fokusohesh 2 orë maksimalisht, por pjesën tjetër ditës kryen veprime të ndryshme të cilat nuk ndikojnë mirë në organizëm, atëherë rezultatet vijnë, por janë shumë më të ngadalshme. Ndërsa në rast kur fokusohesh në ushqim, në gjum, në stërvitje dhe gjithçka tjetër që më mrin rezultat, atëherë rezultatet vinë shumë më shpejt. Alea, a mund të na tregosh më shumë rreth aktiviteteve që bëhen jashtë ujit, domethënë vrapimet siç i përmendi dhe trajneri, edhe ushtrimet e tjera fizike që i bëni brenda klubit? Personalisht, unë dal të këpor kulliris si shta dhe trajnire, dal ushtrej me babojnë te, po është përveç kësoj, unë ushtrej edhe në not, dhe bëjmë ushtrime shumë të ndryshme, ku veqëm ushtrimet edhe kondicionale dhe fizike. Edhe besoj që kjo është edhe qelësi ndoshta, edhe e kemi marrur, besoj, recetën për të fituar garat e notit. Pyetja ime lidhet me thellësinë e ujit, se sa thellë mund themi realizohen ndoshta këto garat, edhe se sa thellë notojnë notuesit. Po, dimensionet janë standarde për pishina.
pishinat shkurtra që kanë dimensione 25-12 gjysëm dhe pishinat olimpike apo të gjata 50-25. Thellësia e tyre variron dikon prej 2 metra e gjys deri në 1 metër e gjys, varësisht nëse pishina shfrytëzohet vetëm për natë. Sepse duke ditë se Federata Botërore e Notit përveç që e menaxhon notin, e menaxhon edhe kërcimet prej së larti, waterpolon, në rast se pishina shfrytëzohet edhe për këto aktivitete, atëherë thellësia normale që rritet, për arsye se një hedhje prej së larti normale që kërkon një thellësi pak më të madhe për shkak të forcës gravitacionale që e bën punën e saj. Besoj që ndoshta për ata që nuk din natë, uji mund tjetë edhe një frik apo fobi, si që quajmë ne, kështu që si ta mposhtim këtë frikën që vjen? Zakonisht kemi pas raste edhe që kam pas fobi për ujit. Do të thotë vetëm kur e ka pa kontaktin e parë me sy, me ujin, është frigu, kam mjaftu me fillu me qajtë fëmijë, por me kalimin e kohës, si që thash, gjithë shka fillim është shumë e rënë. Por me kalimin e kohës, kur të ambientohesh, gjithçka bëhet shumë e lehtë edhe me një performë ti si individ e zotron. Deri në atë pikë që ndoshta një vajzë ta quaj që kemi pas në klub, ka pas fobi prej ujit cekt, prej ujit cekun ka arrit me dal me notu edhe në ujrat hapura. Ujrat hapura i quajmë detet, në cilat zakonisht organizohen edhe maratonat e ndryshme. Do të thotë gjithçka me kalimin e kohës në poshtet, vetëm mjafton që me bën një punë të madhe edhe me pas vullnet për çato që do të marrin. Edhe besoj që të gjithë ata që kanë frikë ndaj ujit, mjafton një hap drejt klubit të Notit edhe aty do jemi. Problemi zgjidhet. Dalim edhe tek Alea, edhe pyetja ime lidhet me punën tuaj, mund themi atë bashkëveprimin që bëni edhe me antarët e tjerë të klubit, sepse e dim që Noti është sport individual, por gjithashtu kërkon edhe atë, mund themi, bashkëveprimin edhe me antarët e tjerë. Kështu që si, çfarë raporti keni ju me gjithë antarët e klubit? Shoqëria me antarët e klubit është shumë e mirë, është shumë e veçantë ndaj shoqërive të tjera, dhe në klub të Notit nuk e lëm asnjë onash, sidomos në klubin ton. Munduemi të shoqërohemi të gjithë së bashku dhe munduemi që stërvitjet në tokë t'i bëjmë bashkë. Edhe unë jam pjesë e shoqërisë tyre. Do të thotë kemi arritur deri në atë nivel ku gjatë kohës sa udhtojmë preferizohet në Prishtinë, jemi shok, ndërsa në momentin që futemi në stërvitje, atëherë ndryshon relacioni komplet. Do të thotë i kemi arritur me ia dalë me shumë sukses kësaj pjesës shoqërisë dhe socializimit brenda klubit. Pyetja ime lidhet me këtë rrugëtimin tuaj nga qyteti Ferizaj në Prishtinë, a mund të na tregoni për bisedat që bëni ndoshta? A lidhen me Notin patjetër, besoj? Temat ndryshme, për shkak se kur u thon 6 ditë javës prej Ferizaj në Prishtinë dhe anasjelltas, temat janë nga më të ndryshmet. Ndodh ka një herë që e prishin ka pak rendin edhe qëtësin gjatë rukëtimit, e atëherë tani do të pak me i qërtu, po gjithsesi jam jashtëzakonisht i knaqën me antarët e klubit. Kanë një nivel të edukates familjare edhe personale të një niveli shumë të lartë. Gjë që i falenderoj edhe prindre që kanë arrit me punu me fëmijët e tyre dhe me i prut deri në këtë pikë. Bisedat janë gjatë rrugëtimit nga më të ndryshmet. Rastet veçanta mund t'i quaj kuizet. Ndodhë që bajnë edhe kuize, ose lojen me shkronjë. E vendosim një shkronjë, po na tregon Aleja ma mirë për... Aleja, na jep informacione rreth kësaj lojes. Dhe përveç që na spjegon për Notin, ai na spjegon edhe në fushën e mësimit, na ndihmon shumë, është shumë njëri i mentor, edhe ne gjatë udhëtimit argëtohemi shumë, luajmë shumë lojra, si për shembull, njëra ndër lojra që më pëlqen më së shumti është me kish. Ja nisëm me kish krejt bashk, pa ndol. Ka shumë lojra të ndryshme që tash për momentin si janë të më kujtu. Por mendoj që notari duhet jetë edhe i mençur dhe strateg, kështu që
pa atë inteligencë, ndoshta edhe noti nuk mund të, të realizohet. Kështu që besoj që e keni gjetur atë baraspeshimin mes inteligencës dhe aktivitetit fizik. Patjetër, gjithë secili sport, përveç angazhimit, e kërkon edhe pak anën e inteligencës, apo ta quaj ashtu instiktin sportiv. Për arsye se është jashtëzakonisht i rëndësishëm në secilin sport e veçanërisht not. Not zakonisht kur je duke notu, ki kokën ujë edhe kontakti me pjesën e tjetër është zero, ta quaj ashtu. Ma trajneri as që vjen shprehje gjatë kohës sa je duke notu. Vetëm në rastet kur kryjmë frymarrjen, në rastësisht nëse mundesh me kap kondin, mundesh me pa diçka jashtë. Përndryshe zhurma, gjithçka tjetër i jashtë ambientit tuaj është ndalur, ta quaj ashtu. Por ky instinkt do të thotë që zhvillohet shumë te sportistët, sidomos te këta që mirën me not, për arsye se edhe duhet me lexuar edhe kondin e syzeve të notit për me arrit me i pa kundërshtar të to, se në çfarë distancë e ki gjatë garës. Gjithashtu me arrit që me u përqëndru edhe te një komandë që ta jep trajneri gjatë kohës sa të kryjë një frymarrje, një cikël të frymarrjes, gjatë qasaj kohë unë si trajner mundona shpejt brenda një sekunda apo dy me ja të rek brejtjen për përmirësim çka do që ka në teknik, shembull. Nëse ka me punu me kam, ja baj që punani me kam, nëse është me shty krahun, teknikat notit, natyresht. Andikon, mund themi, regjimi i ushqimit në, mund themi, gjithë aktivitetin e sportit të notit. Sa ndikon ushqimi, gjumi i mirë, cilat janë ato kriteret e tjera, përveç aktiviteteve fizike që bëhen pa tjetër? Po, janë jashtëzakonisht të rëndësishme. Për arsye, se në rast se nuk është bën një gjumë i mirë, edhe nuk është hangër ushqim mjaftueshëm apo kualitativ, ta quaj ashtu me proteina dhe karbohidrate, atëherë edhe stërvitja e atij notusi ka me qenë më nivelit më tolt. Në rast se përkujdesemi për këto dyja, atëherë performanca atij notusi është jashtëzakonisht e madhe gjatë stërvitjes. Ushqimet duhet jenë me kalori sa më të mëdha, me proteina, me karbohidrate, me fibra, në mënyrë që notusit me i dhanë energji shumë të madhe gjatë kohës sa në tënë. Po, gjatë kohës notit, për shkak se është nuj, nuk arrihet me udalu shumë dehidrimi i organizmit, atër preferohet që gjithmonë gjatë stërvitjes në uj, me pas gjithmonë me vete edhe një shishe me uj, për arsye që me pi ko pas kohë kur kemi pauza gjatë seteve të ndryshme, në mënyrë që me ndalu dehidrimin e organizmit. Do të thotë janë një numër i madh komponentësh që bëjnë rezultatin me u arrit. Pyetja ime lidhet me klubin e notit. Të gjithë ata që nuk dinë not, por edhe të gjithë ata që duan ta praktikojnë notin, a i kanë dyert e hapura për të mësuar? Pa tjetër, dyert e hapura kanë qenë që nga dita e parë kur është themelu klubi, e do t'jenë të hapura deri në ditën e fundit kur të shuhet, që po besoj që kjo ditë e shuarjes nuk ka me ardhë asnjëherë, për arsye se ka me u trashëgu brez pas brezi. Klubi i notit momentalisht i ka gjatë kësaj sezone 4 trajner, ku 2 prej tyre janë femra dhe 2 të tjerë jemi mashkuj. Për arsye se femrat gjithmonë kontaktin e kanë më të lehtë me femrat e tjera, për arsye personale, kështu që edhe bashkëpunimi mes tyre dyjave kemi pa që sjell rezultat shumë më të madh. Duke u nisë për i kësaj, gjatë sezonës verore, trajneret gjithashtu e formojnë edhe një grup të veçantë të cilin e ashtu quajmë grup moshe mesme, ku të bëjmë pjesë vajzat dhe gratë të cilat janë pak më të tërhekur ata që ashtu, edhe që i përkasin një moshe më madhore, sepse nuk është komode me stërvit për shembull një fëmijë 6 vjeçar me dikë tjetër i cili është ndoshta rreth të 30-tave, kështu që i kemi bërë klasifikimin në grupe edhe ka rezultuar me shumë sukses. Numri i të interesuarve është shumë i madh, si do edhe i grup moshës së mesme, qoftë për probleme shëndetësore që vijnë, qoftë edhe për rekreacion. E gjithë kjo arrihet përmes një bashkëpunimi profesional mes trajneres edhe pjesëmarrësve të atij grupi.
Si që që këtë edhe më parë, ju jeni mes dy profesioneve, kështu që a mund të nga tregoni për planet e së ardhmes, a do ju shohen pa tjetër në fushën e notit? Pa tjetër, definitivisht. Për derisa kam arrit me i kalu të gjitha sfida deri më tani, të cilat me jam paraqit gjatë rrugtimit paralel të dy pasionet edhe profesionet në anën tjetër, por më besoj që pasioni është më i madh se sa, po dominoj ke profesioni. Nuk e shqyrtoj, as nuk e vinë në përmend që thojnë me e la notin një ditë. Unë jam i përmbushën me natë. Sidomos kur punoj me fëmijë, qofshin e kategori e veçantë, kur t'janë me nevojat veçanta, din me dhënë dashni pa kushte. E kjo më banë që me o motivu edhe ma shumë për me punu në tartën. Në anën tjetër edhe klubi, relacionet e mira me notusit, rezultatet e tyre cilat i korrin në përgara, më bëjnë që garë pas gare, vetëm më mashtu motivin për me vazhdu tutje. Por ndoshta një pengesë pak e vogël mund t'i quaj kushtet financiare, për arsye se si sport është jashtëzakonisht i shtrejt, edhe interesimi pastaj normal që bie për shkak të kostos së lartë të shpenzimeve, gjitha kjo po na e vështirëson pak punën. Por përndryshe, gjithçka është sipas planit edhe sipas parashikimeve për të ardhmen. Edhe besoj që do e shohim klubin Kastrioti duke triumfuar edhe me fitore. Pa tjetër. Dalim edhe tek Alea, cilat janë planet e tua në të ardhmen, edhe a mund të na shprehësh ato ëndrat e tua që dëshiron t'i kapësh? Planet e mia në të ardhmen janë që se cilin gorë të përmirësoj kohën time personale, po ashtu në të ardhmen unë dua që një ditë të shkoj në Olimpiot dhe të kurri suksese për shtetin tonë. Edhe besoj që me punën që po bëhet, do ja dalësh edhe do e kapësh ëndrën tënde. Shpresoj që po. Nga ju dua një mesazh për të gjithë ata që na ndjekin, për të gjithë ata adoleshentët që ndoshta duan dhe preferojnë sportin e notit. Atëherë, për me përkufizuar një mesazh është mjaft e vështirë. Për arsye se duhet me u arrit qëllimi që e bart ai mesazh. Po, përmundohem sa do pak me ndërtur ashtu për gjitha ta të cilët qoftë edhe nëse nuk e kanë dëshirën për me u marrë me natë, le ta provojnë. Në momentin e parë, ditën e parë që kanë me fillu me u marrë me natë, kanë me pa vetë se si kanë me undi gjatë ditës. Përmirësimi i gjendjes emocionale kanë shumë më i mirë. Produktiviteti gjatë ditës është shumë më i madhë, niveli i stresit ullet jashtëzakonisht shumë, përmirësime shëndetësore si tensioni apo edhe problemet me deformimet të shtyllës kurrizore eliminohen pas një kohë të caktuar. Do të përfitimet si emocionale, si fizike, si psikologjike, ti quaj ashtu, janë jashtëzakonisht mëdha. Kështu që mos hezitojnë edhe le ta provojnë, se një njohuri më shumë është shumë a mirë se sa një më pak. Kështu që gjithë dhe ua preferoj, jo vetëm e natë, pse mirë e monë, por me qëfar do lloj sporti, mjafton që të keni aktivitet fizik gjatë ditës. E vërtet. Ishte e kënaqësi që ju kisha pjesë e emisionit tim, edhe duke shpërndar më shumë një uri rreth sportit të notit, një sport mjaft i veçantë. Alejo si dëshirojmë suksese edhe në kampionatet botërore, por edhe juve si trajner besoj që me gjithë punën tuaj edhe nxënësit do të jenë të aftë të marrin gjithë ato njohuri. Patjetër, faleminderit shumë edhe juve për hapësirën dhe le të vazhdojnë, le të mirën me natë, sepse ka shumë raste të veçanta ku ka fillu me u marrë vetëm për dëshirë, për pasion, e ka arritë që me u zgjedhë dhe si shpresë olimpike për lojrat mesdhetare viti 2030. Kështu që bëje një hap para edhe je një hap më i ditur, edhe një hap më produktiv. Ishte knaci, faleminderit. Knaci ishte jona, faleminderit shumë. Ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për të hënën e sotme. Bashmiru pafshim në të hënat e ardhshme.